Në zyrën e deputetit Rama nuk shkojnë vetëm për t'u ankuar. Për çfarë ishit? Ankesa apo kërkesë? Ja, vetëm për t'u uruar. Vetëm për t'u uruar. Si u pritet? Shumë mirë, shkëlqysh. Ditën e inaugurimit Rama i paralajmëroi vlonjatët. Kjo zyrë nuk është një zyrë punësimi, në kuptimin që njerëzit vinë këtu dhe të marrin punë. Shpresa për të gjetur një vend pune nga deputeti kryeministër, gjithsesi mbetet e madhe. Ankesë për punë. Na vjen ai na puna tani. Doni të punsoheni? Patjetër. Si ju pritet? Shumë mirë, pritet. Çfarë ju tham kur do t'ju kem përgjigje? Po, safër mi. E bindur se do të gjejë zgjidhje për ndërtimin paleje në pronën e saj, nga gëzimi kjo zonjë nuk las bashkëshortin të flasë. Sot zgjeta zgjidhje nga Zoti Edi Rama që më ktheu përgjigje, okay. Dhe jam shumë e kënaqur. Që konkretisht çfarë do të bëjmë? Po, më zgjidhi punën. Do më zhbllokoj objektin, do vinë policia që do prishë çdo gjë që është bërë atje paleje. Ju çfarë problemi kishit? Ju është zaptuar toka juaj? Prona ime. Nga ndërtim? Paleje. Pallat apo çfarë? Un kam një shtëpi dykaçe, objekt dykaçe. Po, që kam 20 e ca vjet që më shbër, më ka saptuar një zonjë Sani Eleskaj, ajo dhe ka bërë kontrabandisht dhe ka marrë vërtetimet nga rajoni, kam proces verbale të gjitha që këto u dërgon zoti Edi Ramës që dha urdhër urgjentisht do vit të prishet. Që nga inaugurimi i zyrës, 10 vlonjat çdo ditë trokasin në derë, por Rama i ka dhënë urdhër stafit të mbajë gojën mbyllur me media mbi hallet e tyre. Mesatarisht në ditë janë rreth 30 deri në 40 persona që prezantohen këtu për ankesa apo kërkesa të ndryshme. Kryesisht janë kërkesa për punë apo ankesa për ndërtimet e palishme. Gjithsesi, në zyrë nuk lejohen të afrohen mediat, madje edhe informacioni për statistikat e njerëzve apo personave që afrohen prej së zyre për të kërkuar ndihmë apo për t'u ankuar dhe për të prezantuar kërkesat e tyre, është e pamundur të kjetë nga tre të rinjtë e zyrës të cilët kanë marrë urdhër të mos komunikojnë absolutisht me mediat. Tre të rinjtë u zgjodhën mes 252 kandidatëve për të punuar në zyrën e Ramës. Sjellja e tyre e mirë dhe fjalët e bukura mbajnë gjallë shpresën e qytetarëve. Prefekte shumë i prisë dhe ishte shumë të sjellshme. Ishte një edukat shumë e lartë që këtë pritje dhe këtë sqarim nuk e kemi gjetur asnjëherë as në zyrë deri më sot që neve flasim bashkë. Keni besim sot mbaroj punë? Shumë fare, jashtë mase. Po thuaj se 1000%. Thjesht që unë moralisht tani u ngrit ai shumë se sikur të gjë mos bëj, jo që do bëj, them që vetëm sjellja këtyre vajzave ishte perfekte. Zyra e deputetit Rama në Vlorë qëndron hapur nga 9 e mëngjesit deri në mesditë dhe nga ora 5 e pasdites deri në orën 8 të mbrëmjes.